3900 kandidat për mësues janë nështruar konkursit mësues për Shqiprin, proces që do të mundësoj hyrje në arsim. Faza e pare testimit është provimi me shkrim, ku çdo arsimtar pjesëmarrës në këtë proces do të testohet për njohuritë dhe aftësitë e tij. Rezultateve të provimit do të ushtohen edhe pikë të dosjes që ka çdo kandidat. Mësuesit me pikë më të larta sipas drejtorive arsimore do të garojnë për 300 vende të lira pune. Gjatë inspektimit të provimit, ministri Alindita Nikolla deklaroi se ky proces ka frenuar emërimet politike në arsim, por dhe probleme të tjera për cilësinë e mësuesve. Nuk ka më mësues pa arsim përkatës, nuk ka më mësues jashtë profilit, nuk ka më mësues që punsohen në arsim për shkak të ndërhyrjeve të politikës, nuk ka më mësues që punsohen në arsim për shkak të korrupsionit, por ka mësues që punsohen vetëm përmes meritës dhe një cilësie të re nga portali Mësues për Shqiprinë. Portalit Mësues për Shqiprinë i nënshtrohet çdo arsimtar i ri, por edhe ata që kanë dalë nga sistemi dhe kërkojnë të hyjnë sërish në punë. Pavarësisht vjetërsisë së mësuesve, pa kryer këtë proces, asnjë nuk fillon punën. Kandidatët për mësues me pikë më të larta qëndrojnë në listë pritje në varësi të vendeve bosh që ka çdo drejtori arsimore.